Quindi ta vazhdojmë zgjidhja e jo barazimeve. Kështu që për shembull e kem në jo barazim të shkallës dytë, ku x është në 4 të gjendet për cilat vlera të x-it vlen që kjo jo barazim. Tash, jo barazimi mund më konë ma e madhe, ma e vogël barazime. Së pari, në qoftë se është x-i ekuacion kuadratik, bëhet linearizimi tjera, shkruhet në formën, në këtë formën këto që e kem zgjedhur, pra së pari zgjidhet ekuacionit kuadratik, x në x2. X në edhe x2 e gjem minus b plus minus b në 4 minus 4ac, thyje për 2a. A-ja është mirë, b-ja 5, c-ja 6, kur t'i zavë në që është këtu, dalim, x në ishi është ekuacionet kur t'i e zgjidhëm më mirë, minus 5 plus minus rënja katrore, b në 4 është 5 në 4 minus 4 herë 6 thyje për 2, x në 2 është e barabartë me minus 5 plus minus 25 minus 24 thyje për 2, pra x në 2 është e barabartë me është minus 5 plus minus 1 thyje për 2, x në ishi është e barabartë me minus 4 thyje për 2 minus 2, edhe x dyshi është e barabartë me minus 6 thyje për 2 është minus 3. Pra zgjidhjet e këtij ekuacionit janë minus 2 dhe minus 3, edhe linearizojmë x minus x1 herë x minus x2, ma e madhe ose barabartë me 0, pra shkojmë x minus x1 shisa është minus 2, herë x minus x2 është minus 3, ma e madhe ose barabartë me 0, pra shkojmë, kem x minus herë minus është plus 2, x minus herë minus është plus 3, është ma e madhe ose barabartë me 0. Tasht, jem të kërku, ose së pari, përbëjmë zonën, picaktojmë zonat në cilat, do në kjo tash është i kthehet në sistem të jo barazimeve, sistem barazim. Njëri jo barazim është i pare, pra x plus 2, edhe i dyti është x plus 3. Kur shumëzimi i dy numrave është më e madhe se 0. Nga rregullat e shumëzimit dihet se vetëm kur të dy numrat janë pozitiv, kur i kem plus herë plus është plus, edhe minus herë minus është plus. Pra, për me mujt, me gjetë rezultatin cilë është zgjidhje për çdo, dohet rasti i parë, të dyat me marrë më të madhe se 0. Pra, x plus 2 më e madhe se 0, edhe x më e madhe se 0, edhe x plus 3 është më e madhe se 0. Shkojmë sistemin numerik, kur ta zgjes x plus 2 më e madhe se 0, pra x-i, po thëmë, është më e madhe se minus 2, këtu është x-i më e madhe se minus 3. Këtu e kem 0, këtu e kem minus 1, këtu e kem minus 2, këtu e kem minus 3. Cila
zgjidhja plotson x-i më e madhe se minus 2. Ku është minus 2-shi? Që ku është minus 2-shi? Nuk guxon me marrë se jekëm barazimin, pra është që kjo zgjidhje për ekuacionin e parë. Cila është zgjidhje për ekuacionin e dytë? Është x-i më e madhe se minus 3. Pra shkon, e marrëm x-in më e madhe se minus 3 prej x-i më e madhe se minus 3, e bojmë kështu. Ok? Tash, zgjidhja x-at të cilët i plotson edhe jo barazimin e parë, edhe jo barazimin e dytë, është zona që kjo që i ka të dy zgjidhja, pra e është prej minus 2 deri në pakufi. Pra e kjo prej minus 2 deri në pakufi, me jo shenjën e barazimit. Kur të kemë një sistem të zgjidhje, një sistem të jo barazime, atëherë zgjidhja do të më plotësu si ekuacionin e parë, po ashtu edhe ekuacionin e dytë. Për ndryshe nuk ka zgjidhje. Tash e marrim rastin e dytë. Çfarë është rasti i dytë? Është kur të dy numrat janë negativ. Pra e marrim x plus 2 më e vogël se 0 edhe x plus 3 më e vogël se 0. Njëjtën punë e bëjmë edhe këtu, e zgjedhëm edhe një herë, e ose njëjta zgjidhje është kjo. X-i është më e vogël se minus 2, edhe x-i është më e vogël se minus 3. I vazhdojmë edhe një herë, këtu e kemë 0, minus 1, minus 2, minus 3. Cilo është x-i më e vogël se 2? Shkon për 2-shit. Që kjo. Cilo është x-i më e vogël se 3? Është kjo zgjidhja tjetër. Çka është e përbashkëta? Cila është zgjidhja e përbashkëta e plotson edhe të parën në dy? Janë x-at prej minus infinitit e deri në 3. Deri në 3. Tash, në qoftë se është shenja këtu tash edhe e barabartë, e barazimit, atëherë mirën këtu edhe treshat edhe dyshit këtu, po pelojmë kështu. Pesë zgjedhëm tash, në qoftë se është x katror plus 5x, cili është domeni që plotson, cila bashkësi e x-ave e zgjedh, gjithë x-at të cilat janë prej minus infinitit deri minus 3, unë janë prej minus 2 deri në pakufi. Do më thonë, ku x-at janë element të bashkësigas numrat real, i dim cëllë tjerë, pra, çka ke esenca e kësaj longe, e kësaj ore, ke me skjaru qysh në qoftë se kemë një sistem atë madhë, sistem jo vetëm një pabarazim, po janë dy, e tash qysh mirët zgjidhja e këtij jo barazimi. Pra, në qoftë se është ekuacion kuadratik, atëherë zgjedh si ekuacion i zgjedh pikat, e linearizon, i gjon kushtet këto kushte, tani i gjon veti për kur është një shumëzim i dy shpreje më e madhe se 0, e supozon që kjo e para dhe dyta do më kon patjetër më të madhe se 0, se vetëm atëherë është përfundimi më i madh se 0, edhe e gjon në rastin e kundërt, që të rast nuk ka, më kon njëna pozitiv, njëna negativ, atëherë nuk ka shumëzimi i tyre nuk është më i madh se 0. E gjon domenin për sistemin ekuacioneve të para, e gjon për dytën, në fund e gjen unionin, do më thonë zgjidhja i takon edhe kjo, edhe kjo, sa i përket sistemit të jo barazimeve lineare, zgjidhja atyre, një rast, me shembull, zakonisht nënkuptohet më mirë detyrat, kështu që shifemi në sqarime tjera, në video tjera. Përshëndetje.